Përshëndetje gjithëve. Zyrat vendore të regjistrimit të pasurive të paluajshme, ashtu sikurse edhe gjitha institucionet dhe zyrat e tjera shtetërore ku ofrohen shërbime për qytetarët, kanë qenë dhe do të vijojnë të mbeten në qendrën e vëmendjes dhe kontrollit për sa i përket mënyrës së zbatimit të lishmërisë dhe ofrimin e shërbimeve publike. Nga ana tjetër, ne jemi të vendosur që të shkojmë deri në fund çdo denoncimi që bëhet si në platformën e bashkëqeverisjes Shqipëria që duam.pikal apo edhe nga media, duke hetuar në mënyrë të detajuar çdo praktik të dyshimt dhe duke marrë masat përkatëse për çdo punonjës që dyshohet të ke kryer veprime korruptive apo abuzim me detyrën. Zyra e regjistrimit pasurive të paluajshme Durrës ka qenë në fokus të disa kontrolleve të ndryshme administrative, nisur nga denoncime që kanë ardhur më herët pranë platformës së bashkëqeverisjes, si dhe fal denoncimeve të medjave. Në muajin janar, pikërisht fal denoncimit të një medie për shkelje të rëndë në detyrë, përfshirë edhe shkeljen e etikës dhe komunikimit me publikun, është shkarkuar nga detyra ashtu siç dhe ju jeni në dieni, regjistruesi i zyrës vendore Durrës, si dhe disa punonjës të sektorëve të regjistrimit dhe hartografisë. Po në janar të vitit 2019, të bëra publike dhe në konferencën për shtyp, në përfundim të kontrollit ushtruar nga inspektimi i brendshëm, janë marrë gjithashtu dhe 14 masa të tjera, ku 12 prej tyre kanë qenë largim nga puna e punojësve të zyrës së regjistrimit pasurive të paluajshme Durrës. Në vijim të angazhimit tonë për të reformuar rrënjësisht të zyrë, bazuar dhe në informacionet e mëtejshme ndi praktika abuzive dhe shkelje në dëm të cilësisë së ofrimit të shërbimeve ndaj qytetarëve, Taskforca Antikorrupsion ka ushtruar një kontroll tjetër administrativ pranë zyrës së Durrësit. Nga kontrolli rezultoi se nga praktikat e monitoruara rezultojnë aplikime të trajtuara jashtë afateve, të parashikuara në aktet nënligjore për afatet e trajtimit dhe përpunimit të kërkesave nga zyra e regjistrimit të pasurive të paluajshme. Sistemi online i menaxhimit të aplikimeve nuk pasqyron situatën reale të praktikave të trajtuara ose jashtë afatit, për faktin se është gjendur se sistemi nuk është administruar dhe përdorur në të gjitha fazat e tij nga specialistët e kësaj zyre. Nuk është vepruar në përputhje me kërkesat e rregullave për arkivimin e dokumentave tekniko-ligjore në zyrat e regjistrimit të pasurive të paluajshme, duke bërë kështu dhe referenca dhe praktika të shërbime të ofruara në një mas të konsiderueshme, duke mos u arkivuar dhe duke sjellë pasoja në vërtetimin e origjinës së pasurisë, si dhe duke krijuar hapësira për veprime të cilat mund të fshehin figura të veprave penale. Aktet e verifikimit nuk janë të bazuar në ligj dhe aktet nënligjore në fushën e regjistrimit të pasurive të paluajshme, pasi kërkohet plotësimi i një dokumentacioni i cili nuk është i nevojshëm të paraqitet nga qytetari për përfundimin e procedurës së regjistrimit, ku në mënyrë abuzive nga kjo zyrë është kërkuar nga qytetarët. Bazuar në gjetjet e këtij kontrolli, nga Taskforca Antikorrupsion janë rekomanduar gjithashtu një sër masash të tjera disiplinore, duke i ushtuar 15 masave disiplinore të marra më herët. Dhe pikërisht, largim nga puna për 6 specialistë të kësaj zyre, sektorit të regjistrimit dhe të hartografisë, dhe vërejtje me shkrim për 10 specialistë të tjerë, jurist dhe hartograf të sektorit të regjistrimit dhe hartografisë. Dhe duke çuar në total numrin e masave disiplinore për punonjësit e kësaj zyre në 31 masa. Ekipi i ri i stafit të zyrës së Durrësit, në bashkëpunim edhe me zyrën qendrore të këtij institucioni, janë duke marrë masat e duhura për të ndryshuar në mënyrë rrënjësore situatën në këtë zyrë dhe duke krijuar kushtet e përshtatshme për një shërbim sa më cilësor, të drejtë dhe transparent për të gjithë qytetarët. Në të njëjtën kohë, në rolin e koordinatorit kombëtar antikorrupsion, më duhet të nënvizoj punën e mirë të bërë nga strukturat e policisë së shtetit në bashkëpunim dhe me institucionet e tjera lizbatuese në vend. Gjatë javës së kaluar, nga policia e shtetit janë evidentuar dhe referuar në prokurori materialet për 9 raste të veprave penale korrupsioni pasiv i funksionarëve dhe personave që ushtrojnë funksione publike, si dhe shpërdorim detyre. Janë proceduar penalisht 27 autorë, të cilët janë ndaluar dhe arrestuar 2 prej tyre, duke u marrë dhe masa e sigurisë detyrim për paraqitje për pjesën tjetër. Në përfundim të këtij raportimi javor, më duhet të nënvizoj mesazhin e qartë për gjithë. Zyrat vendore të regjistrimit të pasurive të paluajshme,
ashtu sikurse edhe të gjitha institucionet apo zyrat e administratës që ofrojnë shërbime ndaj qytetarëve kanë vetëm një detyrë: të veprojnë në respekt të ligjit dhe duke u shërbyer cilësisht dhe në mënyrë transparente qytetarëve. Nuk do të ketë asnjë tolerancë dhe asnjë kthim mbrapa për kudo që shkel ligjin dhe që nuk ofron shërbimet cilësore ndaj qytetarëve. Kontrollet e Task Force-s Antikorrupsion do të vijojnë gjithnjë e më intensive dhe do të shkojnë deri në fund çdo denoncimi apo çdo indicie që do të kemi për akte korruptive apo abuzim me detyrën për çdo zyrtar të punojësve të shtetit. Faleminderit.